Serbia është akoma me pasoja nga eliminimi në grupe, ndërsa synohej kualifikimi në Botëror. Shqipëria e mbylli si e dyta, duke u vendosur pas Anglisë. Serbët, ndërkohë, e kishin fokusin dje në Poloni, ku kuqezinjtë po luanin shanset e tyre për të shkuar në finale të play-off. Pjesa e parë u mbyll 0-1 për Shqipërinë. Arbër Hoxha shënoi në minutat e fundit dhe festoi duke treguar shqiponjën. Mediat serbe nuk e pritën as pak mirë festën e sulmuesit shqiptar. "Provokacija", u shkruajt nga Kurir menjëherë pas pjesës së parë. Në fraksionin e dytë, Polonia reagoi duke tundur dy herë rjetën. Shqipëria nuk i ishte afruar asnjëherë tjetër kaq afër pjesëmarrjes në Botëror. Tashmë ka mbetur që të luhet edhe një miqësore me Ukrainën për muajin mars. Kombëtarja shqiptare është mposhtur në transfertë përballë Polonisë në gjysmëfinalen e play-offit të Botërorit 2026. Sfida e zhvilluar në Varshavë përfundoi me shifrat 2-1. Pas eliminimit ka folur edhe mesfushori Julian Shehu. "Duhej të shfrytëzonim rastet që kishim, do ishte mjaftueshëm. Po të shënonim 2-0, do ta kishim më të lehtë. Normal, kur humbet raste, bëhet më e vështirë. Polonia na goditi me goditje standarde, plus tifozët. Mund të bënim edhe 2-1. Humbëm rast përsëri. Lojtari para portës duhet jetë më i qetë dhe i qartë. Kanë humbur raste edhe lojtarë më të mirë se ne. Situata për të gjithë është e vështirë pas një humbje si kjo. E kishim në dorë fitoren, jo për Bajramin dhe Pilon, dhemb për të gjithë. Mund të ishte ëndra e fundit për Botëror, normal që kjo dhemb shumë", tha Shehu. Edhe pse kombëtarja shënoi e para me sulmuesin Arbër Hoxha në minutën e 42, nuk mundën ta mbronin avantazhin në pjesën e dytë kundër Polonisë. Finalizimet e Lewandowskit dhe Zielinskit rezultuan përcaktues te polakët, e përkthyer me përfundimin e ëndrrës amerikane për ekipin e Silvinjos. Në bazë të SofaScore, Arbër Hoxha dhe Julian Shehu morën notat më të larta, 7.3, shoqëruar nga Hysaj 7.2 e Kazim Laçi 7. Vlerësimi më i dobët i takoi portierit Thomas Strakosha, 5.5. Gardiani i Shqipërisë ishte fajtori kryesor në golin e barazimit, teksa tregoi pasiguri në dalje dhe i dha mundësi rivalit për të ndryshuar rrjedhën e ndeshjes. Trajneri i kombëtares shqiptare Silvinjo doli në një konferencë për mediat pas humbjes kundër Polonisë. Ai u shpreh i zhgënjyer për rezultatin, por jo për paraqitjen e lojtarëve tanë. Ndër të tjera, braziliani vuri edhe një herë në pah cilësitë e polakëve dhe në fund deklaroi se po paguajmë një çmim të madh që nuk e mbyllëm ndeshjen në kohë. "Jam i zhgënjyer për faktin që nuk arritëm të mbyllnim ndeshjen pas shënimit të golit, por nuk jam i zhgënjyer dhe nuk më ka mbetur peng loja. Jam shumë krenar për lojtarët, atë që ne kishim menduar ata e bënë në fushë. Kemi pasur një ndeshje kundër Polonisë, një skuadër që është mësuar në Europian, Botëror, ka lojtarë të nivelit të lartë dhe po ashtu një trajner shumë të mirë. Praktikisht në 12-15 minutat e para e prisnim që të bënin shumë presion, por qëllimi ynë ishte të rinisnim dhe arritja në zonën e kundërshtarit dhe arritëm të shënojmë. Ata nuk kanë në fakt vetëm dy-tre lojtarë të mirë që luajnë për skuadrat më të mira të botës, por në fakt të gjithë lojtarët janë të nivelit të lartë fizik. Është mëkat që nuk arritëm dot ta mbyllnim ndeshjen, por futbolli është i tillë dhe kjo ndodh në një finale të Championsit ose në Kupën e Botës. Jam i zhgënjyer që nuk arritëm dot të shkojmë përpara se vërtet kishim mundësi. Me gjithë respektin për skuadrën polake dhe trajnerin, por besoj patëm mundësi të ecnim përpara. Në fakt jam i trishtuar dhe i zhgënjyer për rezultatin, por luftuam kundër një skuadre shumë të fortë. Nisëm punën tonë që nga janari për këtë ndeshje. Kontrata është deri në muajin korrik dhe më pas do të vendosim. Ka qenë një rrugëtim prej 3 viteve ku ka ndodhur çdo gjë. Ka pasur lojtarë që kanë luajtur 90 minuta të dielën dhe mërkurën, ka pasur lojtarë që nuk kanë marrë minuta fare dhe pa skuadër fare. Ajo çfarë ka bërë diferencën është se kanë bërë mirë për ne. Jemi një skuadër në rritje. Jam krenar për mënyrën si janë prezantuar në ndeshje. Ata lënë çdo gjë në fushë dhe kanë kënaqësi për të përfaqësuar Shqipërinë. Kemi edhe 24 orë kohë për të menduar. Kemi një udhëtim drejt Valencës, ku do të ndeshemi me Ukrainën. Kemi ndeshje të rëndësishme, do të mbyllet ky cikël, do të vijë momenti." Performanca e pjesës së dytë nuk ishte si e para. Pas atij 15 minutëshi luajtëm mirë. Polonia bëri kundërsulme dhe u mbrojt. Në pjesën e dytë patëm një shans për ta mbyllë ndeshjen, por është e vështirë. Nuk jam i zhgënjyer për paraqitjen e lojtarëve. Kam respekt për Poloninë. Iu riktheva një ndeshje të para 4 viteve. Nëse do të bënim golin e dytë, do të ishte e vështirë për ta. Është një ditë e trishtuar dhe paguam një çmim të lartë në momentin që nuk arrim të shënojmë, deklaroi ai.